Saltiri i profetit dhe mbretit David. Psalmi 98. Psalm i Davidit. Zoti mbretëroi, le të zemërohen popujt. Ai që ri ulur mbi keruvimet, le të tundet dheu. Zoti në Sion është i madh dhe mi larti mbi gjithë popujt. Le të lavdërojnë emrin tënd të madh, se i shenjtë dhe i frikshëm është ai dhe nderi mbretit e pëlqen gjykimin. Ti bëre drejtësi dhe gjyq në popullin e Jakovit. Lartësoni Zotin, Perëndin ton, edhe faljuni nën këmbësës së këmbëve të ti, se është i shenjtë. Mojsiu edhe Aroni, në mes të priftrinjve të ti, edhe Samueli, në mes të atyre që thërasin në emër të ti, i thirën Zotit, edhe ai i dëgjoi ata. Në shtyllë reje u fliste atyre, se ruajtën dëshmitë e ti edhe urdhërimet që u dha atyre. O Zot, Perëndia ynë, ti i dëgjove ata, o Perëndi, u bëre përdëllues për ta, edhe shpagues për të gjitha punët e tyre. Lartësoni Zotin Perëndin ton, edhe faljuni në malin e ti të shenjt, se i shenjt është Zoti Perëndia ynë. Nga psaltiri i profetit dhe mbretit David, dëgjuat psalmin 98.